pak u dhe i fushatës, dua një pyetje krejt fundit. A i kërkoni falje ministrit të punëve të brendshme, Gjelajt Sfejkla, me që ju referuat si Zoti Sfejkla? Jo, nuk i kërkoj falje Zotit Sfejkla. Zotit Sfejkla duhet me pas kujdes, i din regula, kur vjen aty nuk duhet me provu me prish situatën, për ndryshe interesimi jonë ka qenë vesh për me u përgjegju në pyetjet e akumbo, pyetjet e akumbo, pres me u përgjegju, ose për ndryshe do të thrasin ministrin në interpelancë. Për ndryshe, këta njerëz edhe në Verdugulli aty, edhe kjo qeveri e kanë këthy rezolutën 1244, është këthim prapa, unë e kom dëshirë me vetë Bujar Dugullin, ose Enver Dugullin, më falni, akuzon policia, akuzon më shku me zbatu ligjin, do të thëtë në veri, dhe a duhet me pyt në ikon, edhe a ka operacion, tash ma shpejt, në veri unë e Kosovës. A këti përgjigje për këta? Po, une nuk i përgjigjem Zotit Beka përshkak, Zotit Berisha përshkak, që këtë që ka pa të ka thënë aty, mjerisht kjo arrogancë e edhe të regim mundës ku ishë nuk i shkon Parlamentit Kosovës, e aqma pak një kryetarit komisionit i cili ka përgjithsi institucionale. Ministri së bashku me drejtorin e policisë ishin shumë korrekt, ne jemi jashtë zakonisht falendëru, sepse edhe opinioni publik, edhe ne si deputet mërëm mjaft informacionet shmushme rrëth zbatimit të vendimit qeverisë për reciprocitet. Gjithashtu morëm informacionet të qëmushme. Zotit Dugullit, të sharojnë parim, ju morët informacion të bëshem shumë e qartë, po në randin e ditës cilin e kam edhe onë, janë të ndara si pika. Filimisht është raportimi i Ministrit Punëve të Brendshme Gjelajt Sfejkla, e më pas është edhe raportimi i kryetorit. Unë të thashtë që në fillim, kryetorit, Zotit Bek Berisha, e fillojnë mbrapsht, përshka këse. Kjo është dërgu ministrit, por i është dërgu edhe deputetve antarët komisionit. Dhe është regullë në fillim të mbledhjes... E qarë, do t'i Berisha në qëfë se kemi? Në fillim të mbledhjes hidhet në votim, a jeni për këtë rënd ditës. Dhe deputetet, shumica e deputetve nuk kanë qenë që raportimit... Do t'i Berisha e sharoj... Tjeti ndomë, përshkak se nuk është komision hetimor. Nuk është komision hetimor. Është komision që e monitoron zbatimin e ligjit dhe ishte një raportim krejt normal për një në gjare që ka ndodhë edhe nuk ishte komision hetimor. Zoti Berisha e sharoj, ta që nuk arrita të shkoj si pas rëndit të ditës, me që në salën e komision, aty ku është në bajtur edhe mbledhja, u shfaq ministis bashkë dhe me drejtore policis. Falë, po tash, Zoti Beka i dikton edhe ministrit se kënd të amer me vete? Kjo është absurd, falë, kjo është absurd. Nuk mund dikton kërkush kënd e mer me vete. Zoti Sfejkla ishte me drejtorin dhe bashkëpunëtorët e ti dhe natyrisht aty nuk erdhi deri te raportimi. E ka një reagim, Zoti Berisha? Une kam drejt, e kam barë kërkesën e sakt, cilën e keni ju, nora 10 ka pas me ardhë ministri, nora 11 drejtori policisë. Edhe unë kam të drejt me pytë, kur të më shfaqen dytë, se kom pas tema ndaras me ta. Nuk mundet me ardhë, urdhërdhën si politik edhe zbatusi, me ardhë njëjtën kohë, kur unë kom pas pytje ndaras për njerën edhe për tjetërin. Kam të drejt, edhe me ragu... E ke që të pysh... Kam të drejt, të pytësh... Zbatu kërkjes e kom pas. E ke obligim të pytësh antarët e komisionit, a e një për këtë rëndite... Mas të ju lutëm se këto janë papranushme, sidomos sjelljet e ati nivelli, arrogant, ndaj ministrit dhe institucionëve. Ne jemi deputet të Republikës. Por, unë jam njërë virtuale të folë me ty, edhe pipërmen shumë muskujt edhe arrogancën. Po, po është e vërtet, po. Nuk paraset asë mendim tonin, ti nuk e ki unin tënë, edhe ju lutëm shumë, unë u lejmrova këtu vish për korreksi për qytetarët e Kosovës, për ndryshe, unë po dal nga lidhja edhe letë kokorizët e mderit. Falënderit. Nale. Falënderit. Zoti Berisha.